përpëndodh, Melissa dhe Andy pas ndarjes publikojnë video me njëri tjetrin dhe u dëshpëruan me njëherë. Melissa dhe Andy janë ndarë dhe tashmë nuk ka asnjë dyshim. Dyshja kanë konfirmuar për mes postimeve se nuk janë bashkë dhe për kundër dyshimeve për një loj apo për vëmëndje. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjëra duke të jenë më serioze, pasi fshin njëri tjetrin nga rrjetet sociale bashkë me fotografitë, dyshja befasoi duke publikuar një video së bashku. Por gëzimi zgjati pak, pasi më njëherë mësuam se bëhet fjalë për një spot publicitar dhe përkundër që nuk janë bashkë i detyrohen kompanisë sponsorizuese. Për të sqaruar gjithçka, duke hedhur poshtë mundësinë e ribashkimit, Melissa dhe Andy janë treguar të kujdesshëm për të theksuar detajet. Shënim, kjo video është realizuar më përpara, është mbishkrimi që kanë lënë të dy.